Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak, ala sejidina wa habibina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ejma'in. Të dashur dhe të ndërruar, vëlezër dhe motra besimtar, ne ritakohemi me mbarsinë e Allahut Azza wa Jall në këtë ligjërat të re, në ciklin në gjurmët e të parve tanë, ku përpiqemi që të hedhim dritë sa do pak rreth gjurmëve dhe jetës e veprimtarisë e dritës së hoxhallarëve dhe prinjësve tanë të nderuar prej brezit të shkuar. Prej disa ligjëratash jemi ndalur tek hoxha i nderuar dhe dijetari i shkuar Shkodran Hafiz Ymer Bakalli rahmetullah. Dhe nisëm të flisnim rreth veprës së tij, pra kushtuar me vludit sherif për një ndërshkrim shumë interesant në të cilin hoxha i nderuar përveç se na merr përdorë drejt të disa detajeve shumë interesante nga jeta e tij personale, për të cilën apo për të cilat detaje folëm në mramet e kaluara, edhe pastaj jep përgjigje bashkëbiseduesit të tij apo bashkëbiseduesve të tij me të cilët diskuton rreth çështjes së legjitimimit apo jo të ngritjes në kam kur përmendet lindja apo ardha në jetë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, teksa lexojmë në Mevludin Sherif, pra ato mejliset e Mevludit, momentin e lindjes së tij, sikur se thotë Hafiz Ali Ulqinaku, u ndriçua jeta kur leu ai rasul, qiell e tokë matsahat u mushmenur, dhe në mejliset tona ne ngrihim në kam në shenj respekti për këtë mirësi të madhe të Allahu subhanahu te ala që solli në mesin ton, pra i solli në mesin e njerëzimit pejgamberin alayhi salatu wasalam, të cilin e duam dhe me ndjekjen dhe pasimin e gjurmëve të tij dhe përkujtimin e lindjes së tij afrohemi tek Allahu subhanahu wa taala. Do të vijoj me leximin e asaj çfarë thotë hoxha i nderuar për të hapë tashti një tematik të re që ka të bajnë me çështjen e Mevludit Sherifit. Natyrshëm që kjo nuk është një çështje primare realisht, edhe nuk ka nevojë për të zgjatë dhe për të marrë shumë nga vëmendja jonë dhe koha e jonë. Për fat të keq ne kemi humbë kohë, domethënë shumë kohë, edhe kemi humbë dhe kemi zhvilluar apo janë zhvilluar gjithandaj nëpër botë debate pa asnjë kuptim rreth çështjes së Mevludit Sherifit, a thuse ata që e legjitimojnë atë që janë shumica ehli sunniti wal jemaas, pra dietarët elitar të botës sonë islame, a thuse kanë shpik diçka të re në fe, apo kanë shpik një adhurim të ri, apo kanë shpik një fe të re. Dhe kur ti ulesh edhe krahason argumentet e legjitimuesve të këtij bidati të mirë, pra kësaj risie të re, dhe argumentet e kundërshtuese, pra argumentet e atyre që e legjitimojnë dhe argumentet e kundërshtuesve, të duket sikur po po jeton apo ki hyrë në një vorbull shumë paradoksale, sidomos ata që flasin për mos legjitimimin e tubimeve të Mevludit Sherifit, flasin me argumente të paqena edhe sjellin përpara nesh argumentime të cilat nuk kanë ndodhur dhe nuk ndodhin tek ne, të cilat do të sqarohen me mbarsinë Allahu subhanahu wa taala në këtë tematik të reja apo në këtë trajtim të ri të veprës edhe gjurmëve të Hafiz Ymer Bakallit që lidhen me këtë studim të tijin në veçanti. Thotë, pasi ka ba hymjen, pra edhe ka shprej ato dhimin e ti për situatin që ka kalu, përsekutimin e ti, internimin e tjere tjere, thotë, kështu janisa të përmend se çfarë është thënë rreth përkujtimit dhe festimit të lindjes së profetit fisnik, të dërguarit, zotërisë së madhëruar, ati i qofshin mira dhe mira salate dhe selame. Thotë, dije se përkujtimi dhe festimi i datave të mëdha përkujtimore, përsëritja e kujtimit të tyre dhe madhërimi i mirësive të mëdha, pra që në ka dhënë Zoti në jetë, është ndihmes drejt kryerjes së obligimit të falënderimit prandaj Zotit, si dhe argument se ati që i është dhënë kjo mirësi e vlerëson atë siç duhet. Pra,
Hoxha po përpiqet para së ty tek argumentimi I kësaj meseleje të bëjë një parathanie shumë të domosdoshme. Si të thuash me disa argumente logjike. Pra kur ai thotë se mirësitë më dha me të cilat jemi rrethuar në jetë dhe begatitë më dha që na ka dhënë Zoti në jetë, sa herë që ne I përmendim apo I rikujtojmë, këto nuk bajnë asgjë tjetër veç se e ndezin edhe më tepër dashurinë ndaj Allahut dhe ndjenjën e falënderimit ndaj Allahut subhanahu wa taala për këtë mirësi që na ka dhënë. Pra imagjino për shembull Zoti na ka dhënë Kur'anin familjar dhe ne ta lëmë mazore Kur'anin. Mos I qasemi fare Kur'anit, mos të tubohemi për të bërë aktivitete ku nxjerrim në pahvlerën e Kur'anit, mrekullinë e Kur'anit, sfidën që I bën Kur'ani familjar çështjeve të ndryshme në jetën e përditshme, hatme të Kur'anit. Po të mos e bajmë këtë, ne e lëmë mazdoret. Mirë, po duke e bën një gjatë të tillë vetëm se nxjerrim në pah mirësinë e madhe të Allahut ndaj nesh që na bani prej pasuesve të Hazreti Muhamedit alayhi salatu wasalam, të cilin e përkrahu me këtë Kur'an familjar, I cili nuk ndryshon deri në ditën e fundit. Pra, duke u tubuar dhe duke përkujtuar Kur'anin, ne vetë afrohemi edhe më tepër dhe shprehemi edhe më shumë falënderim ndaj Allahut subhanahu wa taala për këtë mirësi të madhe. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, a ka mirësi dhe bekim më të madh për ne dhe jetën tonë sesa ardhja në jetë e Hazreti Pejgamberit alayhi salatu wasalam, për cilin Allahu azza wa jalla thotë se thuaj për mirësitë e Allahut dhe mëshirën e tij, le të gëzojnë. Pra nëse ne mblidhemi dhe afrojmë njerëzit edhe u flasim për jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, shfaqim gëzimin ton se sot edhe 15 shekuj më përpara fjala bie ka lindë dhe ka ardhur në këtë botë Hazreti Muhamedi alayhi salatu wasalam. Për çfarë bëjmë ne këtë? E bëjmë për të ndjesë një tortë dhe për të thënë happy birthday? Jo, nuk e bëjmë për këtë. E bëjmë për të zgjuar në vëmendjen e të hutuarve prej muslimanëve, edhe prej jo muslimanëve. Madhështin, dritën, edhe vlerën e madhe të Hazreti Muhamedit alayhi salatu wasalam, të cilin shumë prej njerëzve nuk e njohin, siç thot Kurani familjar, em lam ya'rifu rasulahum, a nuk e njohin ata të dërguarin e tyre? Dhe pyetja që duhet me I bashkë secili vetes është, ore për këto debate vështirë dhe angazhimit në botën atyre që jetojnë edhe vegjetojnë, edhe ecë thirrja e tyre vetëm nëpërmjet nxitjes së këtyre debateve vështirë që përçajnë edhe muslimanët edhe I ndajnë ata nga si të thosh rrugëtimi I elitave dhe shumicës së dijetarëve të tyre. Për te I kësaj, pyte veten se çfarë dindi për pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam, pra për te I me vludi sherifit, pra për te I ditës së 12 Rabiul Awwal apo 12 Ramazana, 12 Dhulqeda, 12 Shaban, 12 për te I kësaj ti sa njeh pejgamberin tonë alayhi salatu wasalam. Pra duke risjell në vëmendje, thot Hafiz Umer Bakalli, për kujtimin e ngjarjeve të mëdha, edhe mirësive të mëdha të Zotit në jetën tonë, ne përpiqemi të shprehim falënderimin tonë fillimisht ndaj Allahut Azza wa Jall për këtë mirësi. Dhe pasaj të afrohemi me vetë mesazhet e atyre mirësive, në rastin tonë, mesazhin e ardhes në jetë të Hazreti Pejgamberit tonë alayhi salatu wasalam, që mjafton me u thellu dhe me nupër atë që është ajka dërgesës së tij dhe ardhjes së tij në këtë botë. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ne nuk dërguam ty vetëm mëshirë për të gjitha botët. Për të kuptuar dhe për të parë realitetet e botës së sotme, se sa e nevojshme është me u rikujtuar dhe u risjell në vëmendje, me u risjell në vëmendje sa më tepër madhështia e personalitetit të Hazreti Muhamedit alayhi salatu wasalam, që siç thoshte George Bernard Shaw, po të ishte Muhamedi alayhi salatu wasalam I pranishëm në këtë kohë, do t'i zgjidhte problemet e kohës duke konsumuar një filxhan me kafe, subhanallah. A nuk ka bota sot në sot 1 milion probleme dhe devijime dhe çthurje dhe dekadencë morale dhe shpirtërore, intelektuale, politike, ekonomike, kulturore, njerëzore që kanë nevojë për zgjidhje? Zgjidhja është tek Hazreti Muhamedi alayhi salatu wasalam. Që do të thotë se ne jemi të ftuar dhe kemi për obligim shumë fish me e rikujtu dhe e risjedh në vëmendje të njëni tjetëri dhe të marrë njerëzis personalitetin e Hazreti Muhamedit alayhi salatu wasalam, fjalën e tij, shembullin e tij, që të jetë si një balsam për çdo njeri dhe çdo shoqëri të kësaj kohe. Dhe thot rahmet past, në fen ton të pastër ka shembuj të ndryshëm rreth kësaj teme. Për shembull, thot, kur vijnë dy festa të mëdha, festa e fitrit
dhe ajo e adhase, koha e secilës prej tyre lidhet me një mirësi të madhe nga Allahu për robët e tij. Pra ai na thon se na thotë se po, janë dy fesa të mëdha në Islam, por gjithë secila prej tyre lidhet me mesazhe të mëdha që na vijnë nga Zoti i Gjithësisë. Fitr Bajrami, me Ramazanin, Adhaja Mubarake, me Haxhin, me Hazreti Ibrahimin, me kuptimet e Haxhit. Festa e fitrit, thot, vjen pas muajit Ramazan, në të cilin u zbrit Kurani, që është udhërrëfyes për njerëzit dhe sqaruesi i rrugës së drejtë, dalues i të vërtetës nga gënjeshtra. Dorsa festa e Adhase, pra e Kurbanit, vjen pas ditës së Arafatit, në të cilën ka zbritur ajeti kuranor, sot përsosa për ju fejën tua i plotësova nda jush të në tintime, dhe zgjodha për ju islamin si fejë. Ku jemi ne me kuptimet e këti ajeti të madhnushëm, dhe ku jemi ne me mesajet e këtyne festave, dhe pyetja që du të ne ba paksa në një parantesë të vogël, a nuk jemi këtyne dhe nuk po kthehemi vit pas viti dhe momenti në festues folklorik të festave tona të mëdha, këtyre dyjave në veçanti, dhe e keni pas se si reflektohen edhe si përhapen edhe në përmjet medjave, sheh një klas njerëzi që shkojnë sa në një komunitet në një tjetër dhe i urojnë për këto fesat me mesajet të njëta, edhe duket sikur kjo është një tradit dhe një rutin e zakonshme, tamam, dhe më thanë për hajrimi për Fitr Bajramin, e për hajrimi për Kurban Bajramin, ani po thuj se njësoj si për hajrimi për ditën e zjarrit, tek persët dhe tek kurdët për shembull, që nuk kanë lidhje as me fe dhe as me mesazhe fetare. Po nuk është normale kjo, dhe nuk është e drejtë kjo. Po nuk është normale dhe e drejtë as prej nesh me pranu që me ra në këtë nivel në perceptimin e festave të mëdha fetare në fejën tonë islame. Pra, në perceptimin dhe reflektimin dhe jehonin që du të kenë këto festa dhe mesajet e tyre në jetën ton të përdiqme, në komunikimin ton me njën i tjetrin, në komunikimin ton me jetën, në komunikimin ton me punën dhe angazhimet që ka gjithse cili për nesh. Mjafton ky fakt, thot, Hafizu Merbakalli, për të kuptuar mirësin e këtyre dy ditëve, vlerën të cilave e mohon, a e nënshmon vesh në një i privuar nga mëshira Allahut. Mirësia zbritjes e Kur'anit dhe ajo plotësimit të fesë. Pra, vetëm një i privuar dhe i hutuar dhe i devijuar mundet me neglizhu, a me nënçmu këtë mirësi të madhe të Allahut subhanahu te ala nëpërmjet këtyre dy fesave, që është mirësia zbritjes e Kur'anit, pra shpalljes së tij dhe ajo e plotësimit të fesë. Tash i pyetja që duhet më bani që merremi këto debate të shterp, këto debate të pakuptimta dhe logjike të legjitimimin apo jo të festimit të mevludit sherifit apo këtyre netëve të mëdha etj. Tajp kur vjen Fitr Bajrami dhe Kurban Bajrami, sa jemi ne të aftë dhe sa jemi ne të dhanë pas kuptimeve të vërteta dhe mesazheve reale të thelbit të këtyre dy fesave tona të mëdha, dhe a ka për te këtyre dy fesave të mëdha në Islam data dhe ngjarje dhe ditë të shënuara që i ka praktiku pejgamberi alayhi salatu wasalam, apo na kanë nxitur që t'i përkujtojmë, apo i kanë përkujtuar sahabët, apo tabiinut, apo brezat mas tyne, po ka plot. Ka plot me argumente nga Kurani familjar, edhe nga vetë jeta dhe praktika pejgamberit alayhi salatu wasalam, sikurse do të përmendet edhe në tekstin e Hafizu Merbakallit. Po ashtu thotë, siç duket qartë se urtësia e përcaktimit të ditës së Ashuras, Ashura nuk është fest islame. Pra, fest në botkuptimin e fitrit edhe adhas, a themi se janë vetëm të dyja fest, adhe, Ashura e qashkjo? Qashkjo? Që pejgamberi në kanë qita dhe me agjërubile? Qashkjo? Thot, po ashtu, si që duket qartë se urtësia e përcaktimit të ditës e Ashuras me kërkesen për shtimin e adhurimeve, si agjërimi, sadakaja, vizitat farefisnore, për kujdesja ndaj jetimeve, fukarave, e tjerë, lidhet me ditën në cilën Allahu ka shpëtuar Musain nga faraoni dhe populli i tij. Subhanallah. Pra në këtë ditë të Ashurës, të cilën pejgamberi më ka urdhëru dhe më ka nxit dhe më ka këshillu që ta agjëroj, Allahu subhanahu wa taala ka shpëtuar Hazreti Musain nga faraoni. Tjetër, Hafizi thotë se
Në këtë ditë po ashtu nxori Junusin nga barku i balenës. Çfarë mesazhi ka këy për mua dhe për jetën time dhe familjen time dhe shoqërinë time? Allah. Dhe u ndalua ania e Nuhut mbi Gjudi. Hazreti Nuh alayhis salam, historia e Hazreti Nuhut, mesazhet e Hazreti Nuhut alayhis salam dhe historisë së tij. Që janë botë me vete. Subhanallah, çfarë mesazhesh? Madhështore. Ha, atëherë Ashuraja nuk është thjesht një ditë agjërimi i rëndomt. Po një ditë cilë himftu për të përkujtu mirësi pa fund që kanë korespondu në një ditë të vetme për gjatë rrjedhës së historisë e njerëzimit dhe që pejgamberi alayhi salatu wasalam duke u veçu në mënyrë specifike tek ngjarja e Hazreti Musait alayhi salam dha një mesazh të jashtëzakonshëm që lidhet me agjërimin, me adhurimin, por që lidhet me historinë e një prej vëllezërve të tij pejgamber Hazreti Musait alayhi salam dhe se si Zoti i gjithësisë e shpëtoi atë nga dhuna dhe terrori i njerit prej njerëzve ma tiran të historisë e njerëzimit, faraonit. Por edhe një tërheqje vëmendje, edhe për imamet, edhe prinsit fetar të kohës sotme, në çështjen e dialogut nër fetar. Sepse këtu po bashkëbisedon me jehudit e Medinës, po bashkëbisedon me pasus të një libri për para Injilit, Teuratit, po bashkëbisedon me pasues të një pejgamberi tjetër dhe po mëson prej tyre se ata agjëroken Ashuranë për respekt dhe falënderim të Allahut që ka shpëtuar pejgamberin e tyre nga e keqja e faraonit. Dhe pejgamberi thotë, "E po ne kemi më afër Musain se sa ju?" Subhanallahu. O, po Hazreti Musa është joni? Hazreti Musa është vllajim? Edhe ne do të agjërojmë këtë ditë. Po këtu ka mësime jashtëzakonisht të mëdha për sa i përket dialogut në mesin e kulturave, e popujve, e besimeve, subhanallah. Tajib, Hafiz Bakali vazhdon të thot, dhe kështu, shumë shemuj nga mirësia e Allahut ndaj të dërguarve dhe të përzgjedhurve të ti. Mirësia e ti ndaj tyre është mirësi për mbar krijesat, tek të cilët dërgoj të dërguarit e ti, mëshirë dhe udhëzim për ta. Pra, kemi edhe pak edhe 2-3 minuta. Pra, duke përkujtuar këto mirësi të mëdha nga jeta e pejgamberëve të më parshëm, ne afrohemi për herë më tepër me frymën e besimit, me shpirtin e respektimit të besimit dhe fesë në përgjithësi, për të ndjerë krenar për besimin ton, për të ndjerë rahat në besimin ton dhe fejen ton, po për të kuptuar mi të gjitha se Allahu subhanahu wa ta'ala është me besimtarët. Allahu azza wa jall është me të sinqertët. Allahu është me ata që punojnë dhe jetojnë me përkushtim në i fesë të ti dhe hartës që Zoti Gjithësisë ka vendosë për ta, pra për ne, për njerëzimin në jetën e përkohshme të kësaj bote. Që do thotë se kur mu që më kanë mbulu shumë halle si shoqëri njerëzore, kujtoj sot hallet e Hazreti Musait a.s. apo hallin e Hazreti Junuzit a.s. apo hallet e Hazreti Nuhut a.s. apo hallet e Hazreti Isait a.s. apo hallet e një pejgamberi prej pejgamberve të kaluar, dhe shoh se si Zoti Gjithësisë i ka përkrahur ata, kuptoj se në jetën time nuk ka asgjë të pa realizueshme kur jam me Zotin tim dhe jam i përkushtuar në thirrjen e tij dhe në dashninë e tij. Që do të thotë se edhe sikur të mblidhen faraoni dhe kret faraonët Hamani dhe kret vezirët të skeqes, po të mblidhen së bashku kundër meje dhe unë të jem me Allahun subhanahu wa taala, unë do të triumfoj. Dhe kjo është nxitje e optimizmit edhe shpresës për jetën, sidomos në realitetet e sotme ku njerëzit kanë me të vërtet nevojë për mesazhet e optimizmit, e të shpresës dhe të kthimit nga dera e besimit në Allahun e madhëruar. Do të nalemi në këtë pikë duke i dërgu një rahmet të madh shpirtit të hoxhës tonë Hafiz Ymer Bakallit. Allahu e mëshiroft për këtë mirësi të madhe që ka bën, që sot e ka dhe një shekull ma përpara, na ka ngacmu dhe vazhdon të na ngacmoj si për të na hek pluhurin e realiteteve ku kemi ra dhe na fton për të zgju nga hutimi
e për të kthy aty ku e kemi vendin dhe ku duhet të jemi me Zotin ton e me pejgamberin ton, me përkujtimin e mirësive të mëdha me cilat Zoti gjithësisë e ka begatu dhe e ka zbukuru jetën ton. Allahu ju dashte dhe ju pasë në mbrojtjen e ti. Selamu alikum, wa rahmetullahi ta'ala, wa barakatuh.